Olsi Ibro, i cili hodh nga një pallat në ndërtim në rrugën Ramazan Shijaku në Tiranë duke i dhënë fund jetës, është i përfshirë në skemën e mashtrimit 10 milion euro me mikrokredit. Ibro Zdjeju sekuestruan asetet e kompanisë Mikrokredit Albania nga Prokuroria e Tiranës. Më 30 qershor, Prokuroria pranë Gjykatës së Shkallës së Parë të Juridiksionit të Përgjithshëm Tiranë sekuestroi llogaritë bankare në një vlerë totale 10 milion euro të 10 shtetasve dhe 3 subjekteve financiare Mikrokredit, nën akuzë për veprën penale pastrimi i produkteve të veprës penale apo veprimtarisë kriminale, përfshirë edhe të Ibros. Llogaritë bankare ju sekuestruan personave Olsi Ibro, Arben Meskuti, Ernela Cuberi, Elda Ibro, Albert Gega, Andis Gjoka, Vasil Bakalbashi, Alketa Goxha, Jordis Ametaj, Edmond Mato dhe subjekteve financiare ADCA SHPK, Final SHPK dhe Mikrokredit Albania SHA. Sipas Prokurorisë së Tiranës, ata kanë investuar në letra me vlerë me interes vjetor maturimi nga 4 deri në 10.5%. Një ditë më parë, me kërkesë të Prokurorisë së Tiranës, gjykata aprovoi sekuestron preventive ndaj dy shoqërive Mikrokredit Albania dhe Final, të dyshuara se kryen mashtrime pasoja të rënda në dëm të mira e qytetarëve, si dhe pastruan para. Dy shoqëritë e sekuestruara në bashkëpunim me ADCA dhe shoqëri përmbarimore krijuan një skem për të vjedhur qytetarët në vlera disa milion euro. Ndërsa gjykata aprovoi sekuestrimin, krimi ekonomiko-financiar kreu inventarin e dosjeve në selite të dyja shoqërive. Prokuroria thotë se përmes presionit psikologjik dhe përndjekjes, qytetarët u detyruan të merrnin kredi të dyta. Në maj, gjykata shpalli 9 masa sigurie të ai shpërmbaruesve dhe administratorëve, pasi hetoi se si përmbi 4000 kredi të këqija të blera nga një banke e nivelit të dytë me një shumë prej gati 7 milion euro, ishin shumëfishuar në dëm të interesave të debitorëve, të cilëve u ishin sekuestruar pasuri dhe llogari bankare. E ndërsa Ministria e Drejtësisë dorëzoi një kallëzim të dytë së fundmi, prokuroria thotë se shoqëritë dhe të hetuarit përdorën të dhënat personale të debitorëve për t'i kërcënuar për marrëveshjet e reja. Deri më tani, rezulton se dy shoqërit bllokuan llogari bankare të debitorëve në kundërshtim me ligjin, duke mos u lënë asnjë mundësi jetese debitorëve. Pasuritë përfituara dhe të bllokuara në mënyrë të paligjshme shohen se më pas janë investuar dhe ndaj akuza po jeton edhe për pastrim parash.